e mira nuk u dhëton kur vetëm, ka përherë të keqen pransaj. Kjo është historia edhe Shqipëris, si që ka mundur të njoha të gazetaria italiane Rosella Fabiani. E për të bëtuar sot një artikull në gazetën italiane Osservatorio Romano, aty ku balta është me ëmbëlse mjalta, Ky proverbi vjetër shqiptar zbulon dashurinë e pamadh që shqiptarët kanë për tokën e tyre, që është ende pak e njohur, por që ka shumë për të dhënë. Nis shkrimi ku veçohet se Shqipëria është duke jetuar një çast të veçantë, të pajtimit me të shkuarën e saj dhe ndërtimit të së ardhmes. Është një vend që duhet bëj bash traditën me perla që duhen ruetur si polifonia, por ku gjenden edhe ligjet e rreptat kanunit, që sot nuk kanë marrë syje që ekzistojnë, por që ende mbijetojnë në disa fshatra në veri të vendit. Në shkrim rikujtohen vitet e diktaturës që kaluan duke tentuar të mbyllin zotin dhe gjithë inteligjencën dhe klasën e pasur të vendit, ku me mira u vranë apo persekutuan. Por rruga është e hapur, sot Shqipëria do të shohë përpara me besim dhe do të ketë kohë edhe për falje. E për këtë vleu edhe vizita e Papa Franceskut në Shqipëri, thekson autorja. Pasi përshkruan festivalin e folklorit të Gjirokastrës dhe këtë qytet, apo beratin e 1000 dritarëve me Muzeun e Onufrit, Kalan, Butrintin, Sarandon, pilurin e polifonis. Rosela Fabiani e mbyll shkrimin duke thënë: "Mund të duket e çuditshme, por kush di të shkruaj, ka eksperimentuar Shqipërinë, e duket situar Bajronin shton." Sikurse një nga ato të ralla si Athina, Roma apo Isfahan, ku njerëzimi gjend të njëjtin lehtësim e duke u rikthyer tek përjetimi i saj për mbyllme mençuri. Kjo gjendje ndodh ndoshta për shkak të përjetimit të shumë dhimbjeve.